Ndonë se kanë përfunduar hetimet nga prokuroria, prej muajit korrik vijon saga për gjyqin ndaj Arbër Paplekaj, i akuzuari për vrasjen e Pierin Xhuvanit, pak ditë para zgjedhjeve të përgjithshme. Për shtyrjen e 6 radhazi është bërë shkak mospranija e të akuzuarit Paplekaj në seancë, në një email të mbërritur nga Burgu 313 në gjykat, është nënvizuar se nuk ka kapacitete për transportin e Paplekajt. Nu s'ka një arsye tonë, nu s'ka një arsye objektive që zbarat nga një. Tuk e shëqimi nuk e ka shëqur Paplekajt në seancë. A i dhëndet ishte një dumë që të përshullu seancë? Pse nuk është shoqëruar? Pse s'ka kapacitet e policia ta shoqëron? Sipas tyre në email kjo ishte në hyrjen për gjykatë. Seanca është dhënë për të premten, ku pritet të merret vendimi për të kaluar çështjen për gjykim për vrasjen e aktivistit politik të PS-s Pierin Xhuvani, 4 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Nën akuzë janë dhe dy ish drejtorët e policisë së Elbasanit, Albert Nushi dhe Nikolaj Shpalla, të cilët akuzohen të gjithë për shpërdorim detyre.